kjo. Faleminderit. Ndërkohë, jini të vëmendshëm sepse tashmë në Pafiltra nis programi i çuditërave me histori njerëzore, talente të ralla dhe kërkesa të çuditshme. Besoj jeni të gjithë gati. Me një duar trokitje të fort, ftojmë personazhin e parë për sot. Përshëndetje dhe mirë se vjen në program. Mirë se ju gjeta të gjithëve. Kënaqësi që të jem këtu. Çfarë profesioni keni, duke qenë se? Atëherë, emri im është Era dhe vim nga qyteti Fierit. Prej shumë vitesh kam një akademi, një qendër estetike, ku ofroj shërbime bukurie për të gjitha femrat. Rreth 7 vite merrem me pjesën e vetullave, microblading, macroshading, gjitha teknikat e fundit që kanë dalë tani duke i ofruar për femrat që të bëjë të ndjehen sa më mirë. Por një pjesë përveç se ne që i kemi dhe na i ka falur Zoti, në mes nesh bëjmë pjesë disa femra të cilave ju ka rënë nga kimioterapia. Dhe nisma që unë ka marë, është që unë të gjitha këtyre femrave u ofroj falas. Pra ato mund të vinë në salonin tim dhe ka shërbimin pa asnjë lloj koste tek mua. Sa gjë e bukur. Në fakt, kam rreth 3 vite që e bëj këtë gjë dhe realisht që kam marrë shumë kënaqësi shpirtërore dhe kam marrë një kënaqësi që nuk e di, më jep qetësi, më jep paqe, ndihem shumë mirë me veten time kur shikoj ato. E gjitha kjo në fakt do thoni ju pse? Lidhet me diçka tjetër në jetën time. Domethënë ti ke pasur një piknisje në këtë lloj. Po. Dhe më pas ti sigurisht e ke avancuar këtë. E gjitha kjo lidhet me diçka në jetën time, ku më kam humbur bashkëshortin nga kanceri, në moshë shumë të re, dhe duke qënë se unë e kam parë të gjithë transformimin, të gjithë çdo gjë që ka ndodhur me atë person, kam parë dhe që i mungonin flokët, i mungonin vetullat, qerpikët, pra çdo gjë, dhe ishte një siklet shumë i madh. Gushëllime për bashkëshortin, sa kohë ke që e ke të nismë të vetë? Kam rreth 3 vite. 3 vite. Po, 3 vite që e bëj. Dhe kjo është piknisja ime. Pra unë e kam marrë këtë kauzë për sipër dhe dua ta çoj deri në fund. Kam pasur shumë femra që kanë ardhur në sallonin tim, ju kanë bërë shërbimin, shumë janë filmuar, shumë nuk janë filmuar, nuk kanë dashur dhe unë normalisht nuk e bëj si që tash asë për reklam, nuk e bëj asë për një lloj gjëje, e bëj sepse është diçka që unë e ndjej me shpirt për ta bërë. Era ti, fëmike? Po, unë kam një vajzë 18 vjeçë. 18 vjeç. Po. Të të rojë. Faleminderit. Si e ndjerë kur këto gra, le të themi, kanë ndarë me ty eksperiencat të ndryshme, besoj se kanë qenë të shumta. Të shumta, po, dhe kam pasur një lidhje me ato femra, shumë më të madhe nga gjitha klientet e tjera që unë kam bërë. Me këto është një lidhje shumë e veçantë, është një lidhje shpirtërore, të cilën unë e ruaj dhe i mirëpres në çdo moment që ato të vinë tek mua. Po, në çdo sekond, çfarë do lloj problemi që ato të kenë. Unë do kisha dëshirë personalisht që ta çoje pak më për te përveç sallonit tënë, sepse base mund të duket i qik... Thua ti u bëj thirrje dhe tjerëve që po, të bashkohen. Jo, jo, unë duhet që të bët diçka pak më e madhe se sa thjesht hajde, bëj vetullat dhe that's it, maron gjëja dhe hik në shtëpi dhe mbyllet. Se kjo është një gjë shumë e bukur, po mbas do ishte edhe shumë e mirë të krijojë një komunitet ku ato gratë mund të mblidhen dhe bashkë, të diskutojnë gjëra që kanë kaluar bashkë dhe t'i japin dhe support për te kësaj gjëje kaq që fillon në mëngjes, mbaron mbas një orë dhe ikën në shtëpi dhe ngelin prap vetëm. Sigurisht, një komunitet do ishte bukur. Sigurisht që unë jam shumë e gatshme të ofroj çfarë do lloj ndihme që ato kanë nevojë, por normalisht që kem mbështetje të duhet mbështetje për ta bërë këtë ekonomi. Gjë. Nuk mund ta bëj unë dot të vetme. Më duhet mbështetje me bashkëpunëtor. Mungon këtë do të thoja mungon. Hap shumë i madh për të gjithë pacientët që fatkeqësisht vuajnë nga kanceri. Dhe besoj shumë biznese do ishin të gatshme të ofronin ambientet e tyre, lokalet e tyre. Dhe unë jam e gatshme, dhe unë jam e gatshme që të vi. Po ky është hapi i parë që ti e bëre publike dhe po ju bën vajzave dhe grave dhe njerëzve që duan t'i bashkojnë kësaj që tha dhe Francesca. Dhe nëse ti e hap një gjë e tillë, unë ta premtoj do jem e parë që ta shpërndaj dhe të bëj këtë gjë. Ndërkohë, Yuria absolutisht shumë e vëmendshme do të ftojë në studio një zonjë nga publiku që Yor Eja zonjë me Eduard Trokitje si zonjën. Që Jora,
shko pranë në Erës, se jo rastësisht ishte ullur në publik. Ju jeni zonja? Dallandyshe Kolaveri. Dallandyshe. Dallandyshe, doja themin e pak sot vajzave profesorit, por dhe miliona shqiptarve. Kush është historia jote? Në rast të parë duhet të përshëndes të gjithë këtë publik mrekullueshëm, që ju Renaldo që më dhe mundësinë që unë të shprehja të gjitha emocionet, negativa apo pozitive që unë i kam kalu. E para punës është që unë kam kalu një smunje, kam kalu një smunje shumë të rëndë, që do të thotë kanceri. Dhe fillimisht, kure mora me të vërtet, kure mora fillimisht të vesh, thash që mushem, do me thënë gjë gja. Dhe mendova që unë thash me veti doja dalë. Dhe mendimin e Zotit, jam këtu ku jam sot. Familjes time, bashkëshorti tim, fëmijëve mi dhe motrave mia, jam këtu ku jam. Dhe Zoti kuptohet. Por është forca ime e brendshme që mu ma dha gjithë këtë forcë për të përballuar këtë lloj smunje. Dua të them që njerëzit, Ronaldo, nëse ti ke një ambient pozitiv aty ku jeton, sigurisht që doja dalish. Yes. Me një familje të mrekullueshme që t'japin vetëm emocione pozitive. Për ne, që e kalëm këtë lloj smunje, duhet të kemi besim në Zot edhe në vetë vetën rrath. Gjithmonë. E dyta, të falenderoj shumë që më dhaje, thash edhe njerë, që më dhaje mundësin për ta shpre. Por unë do të them edhe diçka tjetër, do të falenderoj këtë zonjë të mrekullueshme. E falenderoj sigurisht nga zemra që ka marrë një iniciativë të tillë për të bërë një vepër të mirë para Zotit dhe para familjes vet dhe shpirtit vet. Bravo i qoftë. Dhe unë do të bëj edhe një thirrje tjetër. Them se duhet ketë shumë më shumë se kjo. Ka mundësi Shqipëria të ketë vajza të tilla. Ju falenderoj shumë që ishi sot në program për këtë mesazh kaq shumë të rëndësishëm. Shumë faleminderit. Era dhe Dallandyshe, jeni shumë të bukura. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë, nisëm kështu pa filtra sot, sepse ky është programi, pra, por përpara se të shkojmë tek personazhi i radhës, Eriola, Francesca, ju buzqeshni shumë bukur, por akoma më bukur kur bëhet fjalë për Dental Med Austria, që buzqeshni kaq bukur me këtë klinik dentare, e preferuar tashmë jo vetëm nga shqiptarët, por dhe pafundësisht të huaj që zgjedhin të vinë në Dental Med Austria për faktin që mbaron punë më shpejt se sa mund të mbarosh punë në vende të ndryshme të botës, por edhe për çmimet e lira. Kështu që dhe ju duhet të zgjidhni Dental Med Austria, e gjeni lehtësisht në rrjetet sociale apo në numrin e kontaktit si dhe në zemër të Tiranës. Faleminderit Dental Med Austria. Ndërkohë, gazetarët e programit, Fabio, më ndihmon me personazhin e radhës, të cilin do shkoj të marrun, sepse është ndoshta personazhi më special që ka ardhur në këtë studio.